Ministria e Drejtësisë merr më shumë kohë sa pritej për të bërë ndryshime teknike në draftin e propozimit ligjit për regjistrimin e popullsisë për vitin 2021. Nga ky dykaster nuk përgjigjen në pyetjen se kur drafti do të dorëzohet në qeveri për miratim dhe kur qeveria pritet të dorëzojë në kuvent. Nga Ministria e Drejtësisë sqarojnë se do të mbetet i njëjtë versioni i propozimit ligjit i cili më herët ishte në procedurë parlamentare, thonë se do të ketë vetëm disa ndryshime sa u takon drafteve kur duhet të zbatohet regjistrimi i popullsisë përgjësis në vitin 2021. Që drafti i propozim ligjit nuk do të pasojnë ndryshime thelpsore përveç afateve kohore kur duhet të realizojë regjistrimi, kishin deklaruar dhe nga endi shqetrori statistikës. Vëmëro të pëmëneja nuk të regonë nëse do të mbështet ligjin këtë herë, por kujtonë se regjistrimi është qështje statistikore dhe jo politike. Edhe lësë dëmëja deklaronë se është interesuar për miratimin e shpejtë të ligjit për regjistrim. Lësë dhe më je prano realizimin e registrimit, sepse vlerësojmë se ajo shumë i rëndësishëm për më shumë aspekte për vendin tonë. Enti shtetrori statistikës, tashma përgaditët edhe teknikisht që gjithshka të jetë si gjithduhet dhe presim që së shpejti edhe në kuvend kjo tem të shqyrtohet, presim që në proces transparent, këtë të pranojnë edhe aktorët tjerë në kuvend. Përhojë Bogdan Kakuzel, skazë dhe nëse lësë dë mësë. Regjistrimi për ashië të bëhet në april të vitit 2021 si pas parimit, vend banimi për herëshëm, do të përfshirë të gjithë persona që jetoj në shtetë dhe të huaj që janë këtu për më gjatë se një vit. Shtetë asi që jetoj njështë vendit do të mund të regjistrojnë në përmjet formës elektronike. Procesi do të monitorot nga përfajsus të Eurostatit. Për regjistrimin në teren për ashije të angazhojnë bi 2600 persona, kurse regjistrimin do të bëjnë direkt në formular elektronik i qatë shëmë në të shtatë gjuët e komuniteteve në vend. Regjistrimi fundit në vend është bërë në vitin 2002, procesi i filluar në vitin 2011, Dështoj kurse partit nuk gjetën gjutë për bashkjot asë për të miratuar ligjim për registrim në vitin 2019, statistikat e kësaj natyre janë të dëmëzdoshme për hapjen e disa kapitujve gjatë negociatave me bashkimin europian.